Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Sot pranë jush do të vij me një rrëfim dhe një histori shumë të tmerrshme. Një dhimbje që i ka ndodhur një nënës shqiptare. Fatkeqësisht ka njerëz të cilët nuk e pranojnë dot vdekjen e të afërmve të tyre dhe sidomos kur vjen tek fëmija. Një dhimbje, një plagë që të djegën shpirtin. Dhe pikërisht historia sot është e shkruajtur për një ëndërr. Për një nënë e cila humbi fëmijën e saj, duke vajtuar ajo pa një ëndërr. Apo më konkretisht, e pa varrin e të birit të saj brenda. Si starton kjo histori, dëgjoheni në detaje. Jam një nënë nga Shqipëria. Një nënë që sot jeton vetëm me kujtimet. Nuk e di as nga t'ia nis, sepse edhe tani që po flas, duart më dridhen, zemra më dhëmb, e sytë më mbushen me lot. Ndoshta ky rrëfim është mënyra ime e fundit për t'u çliruar pak nga pesha që unë e mbaj në shpirt. Kam pasur vetëm një djalë, një ëngjull që Zoti ma dha edhe ma mori shumë shpejt. Ai ishte arsyeja pse unë zgjohesha në çdo mëngjes, pse qeshja, pse unë kisha forcën që të jetoja. Ishte drita e shtëpisë, fryma e shpirtit tim. Kur lindin nënat, thonë që lindin bashkë me një dashuri që s'mund ta përshkruajë dot askush. Unë e ndjeva këtë dashuri që ditën që e mbajta për herë të parë në duar djalin tim. Por jeta nuk është gjithmonë e drejtë. Një ditë, një telefonatë, më shkatërroi botën. Djali im, im bir nuk ishte më. Një aksident i tmerrshëm në moshë të re më mori gjithçka që unë e kisha. As sot nuk e di se si e përballova atë ditë. Më kujtohet vetëm ulërima ime, kur e pashë trupin e tij të ftohtë dhe ndjesia që toka m'u shemb nën këmbë. Pas asaj dite, jeta ime u kthye në një errësirë të pafund. Nuk haja, nuk flija, nuk qeshja. Shtëpia më dukej bosh dhe dhoma e tij ende kishte aromën e trupit të tij. Rrobat nuk i preka për muaj të tëra. I lija aty, sikur të vinte e t'i vishte përsëri im bir. Çdo mëngjes e gatuaja si më parë. Por fatkeqësisht askush nuk uleshte në tavolinë. E mbaja pjatën e tij bosh, e mbaja përballë meje. As lotët si lot nuk më dilnin më. Aq shumë kisha qarë sa më dukej sikur sytë më ishin tharë krejtësisht. Por zemra, ajo nuk pushonte së dhimbturi asnjëherë. Çdo ditë shkoja tek varri i tij, me lule në duar, me duar që më dridheshin, me këmbë që mezi më mbanin. I flisja sikur të ishte i gjallë. Djalë, mami ka ardhur. Kam sjellë lulet e tua të preferuara. A më dëgjon, biri im? Flisja, qaja, shtrihesha mbi varr, e më dukej sikur nga sipër truallit po e përqafoja. Fqinjët më thoshin mos moj, mjaft më moj nënë se do smuresh. Po si t'ia shpjegosh botës se si ndihesh kur e humb fëmijën tënd? Si t'ia shpjegosh? S'ka nënë në këtë botë që ta kuptojë dhimbjen derisa t'i digjet zemra vetë. Një vit kaloi, por unë nuk ndala, nuk u ndala së qari. Çdo ditë njësoj. Shkoja te varri, sillja lule të freskëta, i fshija gurin me kujdes, i flisja për orë të tëra. Dhe çdo natë para se të flija thosha, O Zot, më sill një herë një ëndërr, dua ta shoh, dua t'i them se sa shumë o biri im po më mungon. Dhe një natë, Zoti m'i dëgjoi lutjet. Djali im më doli në ëndërr. Ishte i bukur, me dritë në fytyrë, një dritë që në fakt nuk e përshkruaj dot. E pashë edhe u ngrita me vrap ta përqafoj por ai më tha, Mami, mos më afro shumë. Unë jam mirë, jam shumë mirë. Mos qaj të lutem. U drodha, nuk e dija ç'të thosha. Ai vazhdoi, Mami çdo ditë që më vjen me lule, më merr frymën. Lulet po më mbulojnë dhe lotët e tu më rëndojnë. Të lutem mos më sill më lule. Mos qaj më për mua. Gëzohu, qesh, shijo, shijo jetën. Unë jam mirë, mami, jam në parajsë. Më ndihmo të pushoj në paqe. Kur u zgjova isha e mbushur me djersë dhe lot. Por për herë të parë pas një viti, ndjeva diçka ndryshe. Ishte sikur më kishte folur me të vërtetë. Të nesërmen shkova te varri i tij pa lule. Vetëm me një qiri. U ula, e fshiva gurin me duart e mia edhe i thashë. Biri im, mami nuk do të sjellë më lule. Do të sjell dashuri, lutje dhe do të mundohem të jetoj ashtu siç ti do. Qava por këtë herë ndryshe. Jo me dëshpërim, por me mall edhe me paqe. Sepse ndjeva që ai ishte pranë meje. Tani çdo herë që ndiej erën e luleve jashtë, më duket sikur ai më përshëndet. Kur dëgjoj ndonjë këngë që i pëlqente, më duket se e dëgjoj sikur është duke qeshur. Nuk e kam harruar asnjëherë. Asnjëherë nuk do ta harroj. Por kam mësuar të jetoj me kujtimin e tij e jo me dhimbjen. Ai do që unë të qesh, të jetoj e të gëzoj Dhe për të, unë do të mundohem. Nëse ndonjë nënë po më dëgjon tani, Të lutem mos e mbyt zemrën me lot. Fëmijët tanë nuk duan të na shohin të shkatërruara. Ata na duan të forta, të gjalla, të mbushura me shumë dashuri. Sepse dashuria nuk vdes. Ajo kalon në një botë tjetër ku ëngjujt tanë atje lart na presin me shumë buzëqeshje.